Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga Sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju receta të cilat i përgatis për familjen time. Duke i ndarë me ju dhe duke ju dhënë një ide për vaktin e radhës. Sot kam përgatitur një recetë mjaft të shëndetshme, të thjeshtë dhe shumë të shijshme. Jam e sigurt që do bëhet e preferuara juaj, ndaj qëndroni me mua ta përgatisim bashkë. Në një enë do shtojmë 500 gram miell misri, 100 gram miell gruri, një lugë çaji kripë, një lugë çaji pluhur fryrës ose sodë, dhe masën do ta përziejmë shumë mirë. Kjo është shumë e rëndësishme pasi përbërësit duhet të lidhen shumë mirë me njëri-tjetrin, sidomos për pluhur fryrësin ose sodën që duhet të bëhet njësh me masën e miellit. Pasi e kemi përzier shumë mirë, do vazhdojmë me dy vezë, 20 mililitra vaj ulliri, dhe do vazhdojmë me 500 gram kos. Kosin do ta shtojmë pak e nga pak, duke e përzier me ndihmën e një luge, kështu do shohim edhe masën se sa kos nevojitet që të shtojmë. Mua më mori rreth 500 gram, por varet edhe se sa përthithës është mielli, prandaj ju sugjeroj që ta shtoni pak e nga pak duke e parë me sy. Në fund duhet na formohet kjo masë që tregohet në video. Do vazhdojmë me djathë, një karotë e grirë në rende, një kungulleshkë e freskët e grirë në rende dhe masën do ta përziejmë shumë shumë mirë. Nëse jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj t'i hidhni një sy kanalit dhe nëse recetat ju pëlqejnë, ju ftoj të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Çdo ditë postohet nga një recetë. Pasi e kemi përzier shumë mirë masën e vendosim në tavën e pjekjes. Në sipërfaqe unë kam shtuar vaj ulliri, nëse dëshironi mund të shtoni edhe gjalpë për më shumë shije, gjithashtu edhe fara të ndryshme si fara susami, luledielli, kungulli. Unë vendosa që ta bëj në mënyrën më të thjeshtë duke shtuar vetëm vaj ulliri. E pjekim në 200 gradë derisa të jetë gati, pjekja gjithmonë në varësi të sobës që keni. Shikoni pak se çfarë ngjyre ka marrë, është pambuk i butë në brendësi, pak krokant në sipërfaqe dhe ka një shije dhe një aromë fantastike. Ju sugjeroj ta provoni dhe ta shijoni. Dhe pres përshtypjen tuaj në koment për këtë recetë. Faleminderit që më ndiqni.